Atëherë, Lala, fillojmë bashkë. Do të jam të informacione, nëse disponohë sigurisht, në lidhje me operacionin, sa persona janë arrestuar, cilët janë ata, si nisi kjo operacion, kur nisi? Është një hetim i nisur mbi bazën e të dhënave të ardhura nga autoritetet franceze, që ka bazën tek zbërthimi i komunikimeve në SKAICC dhe më pas ka një bashkëpunim në rastin konkret edhe me autoritetet belge, për shkak se Suel Çela është një personazh i cili ndër vite, sidomos të paktën 4-5 vitet e fundit, ka qenë në shënjestër ose në lupën e autoriteteve belge, si një person i përfshirë në krim të organizuar, por edhe ngjarje të rënda kriminale. Nga këto zbërthime, por sipas pretendimeve të SPAK edhe nga kryqëzimi të dhënave të tjera, rezulton se është shpallur në kërkim me një mas të re sigurie Suel Çela, i konsideruar si kreu i një prej grupeve, sepse janë goditur disa grupe njëherësi, pra bëhet fjalë për një organizatë dhe grupet kanë bashkëpunuar me njëri tjetrin. Suel Çela nuk është arrestuar nga ana e policisë, sepse duhet kemi parasysh që ai ka vite që është në kërkim, të paktën që nga 2020 kur u firmos masa e sigurisë arrest me burg ndaj tij mbi bazën e dëshmisë të penduarit të drejtësisë Nureddin Dumani. Në atë kohë Nureddin Dumani e akuzonte për porosinë, pra i kishte thënë porosi për dy vrasje, të cilat për fat mirë nuk u realizuan atë kohë, por që kishte akuzë zyrtare Suel Çela. Megjithatë, mëngjesin e sotëm është ushtruar kontroll në baza dhe në bizneset e tij, përfshirë edhe tregun agroushqimor që ka në pronësi dhe që administron prej vitesh familja e Suel Çelës. Aty janë marrë të dhëna dhe dokumenta, por edhe kompjutera dhe mjetet e tjera të komunikimit, me shpresën për gjetur edhe mëtej prova. Po ashtu janë edhe disa antarë të dyshuar të grupit të tij kriminal, të cilët janë shpallur në kërkim. Rezulton që njëri prej këtyre antarëve të cilët larguar pak ditë përpara nga Shqipëria në drejtim të Dubai dhe konsiderohet që si kreu një grupi të fuqishëm po ashtu në trafikun e drogës, ndërkohë që personazhi që duhet veçuar besoj në rastin konkret është Marcel ose i njohur me emrin tjetër, në fakt emri i tij vërtet është Bujar Shega, por e ka të ndryshuar Marcel, del si një figurë qendrore e krimit organizuar në rastin konkret. Ai është biznesmen, pronari dy kompanive themeluara përkatësisht ja, në 2015 dhe 2016, Viola Green edhe Wonder Green, është arrestuar në Milano, në mesa duket nuk e di nëse është larguar për shkak se kishte DNA apo se gjendej për punën e tij, por di që është ndaluar atje dhe më pas do të bëhet procedura për ekstradimin. Cili ishte roli i tij në organizatën kriminale? Konsiderohet si truri i organizatës. Domethënë është një personazh i cili dyshohet që ka të bëjë pikërisht me gjithë pjesën e transaksioneve financiare, pastrimin e parave e të tjera me radhë, por edhe vepra të tjera penale. Dgjojeni, është një operacion i cili sa ka nisur dhe shumë nga emrat nuk janë arrestuar. Ja, është duke vijuar në bashkëpunim me autoritetet e huaja belge, spanjolle, me autoritetet në Emiratet e Bashkuara Arabe, kështu që shumë emra të cilët janë shpallë në kërkim dhe që sigurisht unë kam informacion për ta, nuk mund t'i bëj me dije për sa kohë nuk është operacioni vjen. Operacioni është duke vijuar, por duke qenë se Suel Çela ndërkohë ishte në kërkim, është janë disa operacione që janë bërë për kapjen e tij edhe për këtë arsye edhe e veçova nga pjesa tjetër. Ju tha që ishin bërë disa kërkime edhe në bizneset e Suel Çelës etj. Po, në bazë dhe bizneset, po. Dhe ai vazhdon të jetë kërkim, nuk është arritur të kapet. Sepse është prej 4 vitesh në kërkim, nuk është se shpallurisht as në kërkim edhe ishte një tentativë për të arrestuar në moment. Pra ai është në kërkim prej 4 vitesh, ka pasur disa aksione që janë zhvilluar për kapjen e tij dhe nuk është bërë e mundur, kështu që në kurthe që ne flasim ka një mas të re të shtuar. Meqense jemi edhe një pyetje dhe vazhdojmë pastaj me dinamikën Bujar Shega dhe Suel Çela, cila është lidhja mes tyre? Atëherë unë ju thash që Bujar Shega është biznesmen me lidhje shumë të forta politike, ka një lidhje krushie me ish deputetin e PDU-s Aqif Rakipi, është një personazh i cili përmes kompanive të tij, njërin prej kompanive zotron 50% me Zeni Demon, që është baba i kryebashkiakut Beratit Ervin Demo. Përmes këtyre kompanive ka marrë një sër tendrash për pastrimin e qytetit, kryesisht në Rogozhin, në Kuqovë, në Peqin e të tjera me radhë, po ashtu ka marrë edhe tendra të tjerë publik. Kështu që kryesisht është i përfshirë jo vetëm në çështjet e trafikut të drogës, por edhe në çështjen e pastrimit të parave. Kështu që pretendoj që ka qarkulluar, patjetër që dosja mund të ketë shumë më tepër detaje, sepse ju thash është duke vijuar. Ndërkohë që nga ana tjetër Suel Çela ne e dimë të gjithë përveç akuzave të ngritura pas dëshmisë së Nureddin Dumanit, ka patur një incident tek tregu agroushqimor nëse e mbani mend, një incident shumë të rëndë me policinë e shtetit, ku aty ku përplas me policinë dhe që pati një ndër ngjarjet më të rënda besoj në Elbasan. Në atë kohë Suel Çela arriti të shpëtonte pa një dënim nga drejtësia shqiptare. Ju e dini, në atë kohë pati një skandal në prokurim për krime të rënda, humbën edhe ci ditë
e përgjimeve apo të materialeve, të videove dhe të audiove, një skandal i cili kaloi në heshtje pa u sqaruar nga ana autoriteteve, kështu që duke qenë në këtë lloj situate, patjetër që ai është një personazh që duhet parë edhe në shumë dimensione për të parë episodet konkrete ku është përfshirë. Në këtë grup ose organizatë kriminale dyshohen të jenë përmes favorizimit, sepse jo të gjithë kanë rolin e antarit, por përmes favorizimit edhe njerëz të drejtësisë apo ish zyrtar të lartë të policisë. Sa i përket ish zyrtarit, bëhet fjalë për Dedan Gjonin, është një komisar i cili është arrestuar më herët në kuadër të operacionit të koduar ku goditë një sër grupesh kriminale për trafikun e drogës. Ai ka dhe një mas tjetër, pra ka dy masa sigurie, kjo është e treta në radhë, dhe mendoj që pjestarët e grupit kriminal i ndimonte me informacion, me klikime në sistemin Teams, informacion se u përket të dhënave operacioneve të policisë të tjera me radhë. Megjithatë, thash, duke qenë se është një gjë që është duke vijuar, edhe patjetër që shumë aspekte do duhet t'i shohim pastaj më me kujdes. Ndërkohë që është dërguar në arrest shtëpie një avokate që mbronte një nga antarët e grupit kriminal të dyshuar që drejtohej nga Suel Çela, duhet parë roli i saj, se me dyshohet paraprakisht që ka ndikuar në sistemin e drejtësisë për ndryshimin e masës sigurisë, por edhe zbutjen e dënimit. Ndërkohë që ish gjyqtarja pajtime Fetahu është arrestuar, ajo ishte në një masë sigurie arrest në shtëpi për një tjetër çështje, plumbiar 2. Në çështjen e parë dyshohej për lidhjeve dhe favorizim për nga një prej grupeve më të rëndësishme dhe më të fuqishme kriminale që ka operuar ndonjëherë në qytetin Elbasanit. Unë kam denoncuar disa herë në studion tuaj, bëhet fjalë për një grup kriminal të drejtuar nga vëllezrit Frantaj Dar Çopja, të cilët kanë kryer minimalisht, dyshohen për urdhërimin e të paktën 6 vrasjeve, 10 atentateve të tjera, një hakmarrje shumë të ashpër me grupin kriminal të drejtuar nga Erjon Ali Bey, dhe nga përplasja mendohet që të paktën të jenë shkaktuar mbi 20 viktima. Dhe në rastin e parë, ish gjyqtarja pajtime Fetahu ishte në masën e arrestit në shtëpi, pra në këtë operacion të goditjes grupit kriminal Çopja, ndërkohë që në rastin konkret është dërguar në arrest me burg dhe kjo konfirmohet nga ana e prokurorisë. Si pas të akut.